Ne ekzistojmë për studentët tanë. Kjo është motoja e shkollës New York High School, ku ne ndodhemi sot. Jemi me mësuesen e gjuhës shqipe në këtë shkollë, Natasha Kazmaj, e cila do të shpjegojë dy tema mësimore: teksti rrëfyes, llojet e tij si dhe teksti rrëfyes, teknikat e shkrimit në klasën e 10. Kjo është ora digjitale në lëndën gjuhës shqipe 10, botimet Albas. Përshëndetje. Sot do të vazhdojmë me temën që lëmë në kaluar, tekstin rrëfyes. Morëm një orë të para. Sot do të çojmë më tutje duke zgjeruar informacionin mbi këtë lloj tekstesh. Megjithatë, në qita ka duar dhe atë një javë, do të bëjmë njëri përsëritje të thjesht të këtyre njërive që kemi marrë orën e kaluar, do të thotë të bësh një tekst rrëfyes. Rifreskojmë njërë një uri se që është tekst rrëfyes, kush në në thotë që farë është tekst rrëfyes, është që të rrëfej një njërë një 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 klasifikuam tekstin rrëfyes dhe në bazë të cilit kriter? Katarina? Vetëm të qëllimit? Në cilat të shkuar në dorë në dhjetë ose si e dhjetë. Tjetër? Tekst letrar dhe jo letrar e ka shumë bukur Lorena. Klasifikimin që nga ka Lorena, tekst rrëfyes letrar dhe jo letrar e, në bazë në cilit kriter e bëjmë? Amis? Në bazë në fantazis ose në bazë në faktë? Si ta kuptojmë të? Në bazë në fantazis ose subjektive dhe në bazë në faktëve ose objektive. Ka në bazë dhe tjetër dhe një mendim tjetër një tjene të të? Tekste centrale për në faktëve në përdojnë dhe fantazin. Për në bërë tekste, për në tekste që në tarë dhe përdojnë dhe në faktëve. Primare, faktët dhe të në. Në bazë në? Shfarë dhe që në gjithësore të në? Dhe pjesa që ne kemi bërë konkretisht pyetje nga ana përparësore, ku, kush, kur, dhe nga ana gjyqësore ato fjali që përmendët, ndaj foje, renditja kronologjike, futja e teksteve të tjera. Klasifikohet a i dhe mbi që kriter klasifikohet? Kristi? A i klasifikohet në subjektiv dhe objektiv. Në subjektiv kemi e të mëndë të sanë... Dhe të dhëna objektive. E vazhdim. Jona, mund të më thuash teksti jo dhe pra subjektiv në që kriter? Kemi të kura detaje dhe më shumë për shkrim, do me thë më shumë detaje. Po, pra bazë, kriteri bazë është që përveç fakteve të dhënave ka dhe shumë elemente subjektive, por ka dhe elemente subjektive. Nuk mund të themi që teksti objektiv nuk ka elemente subjektive, por në tekstin një letrar subjektiv ka një zëron për të klasifikuar si objektiv ose subjektiv. Me gjitha të. Në rifreskëm pak një unitë dhe në pjesën e klasifikimit, të tekstet subjektive, cilat të këtëshin? Pjesë biografi, autobiografi, ditarë, tregime. Shumë bukur. Po të tekstet objektive, do të fusmi Lorena, me tekst rrëfyes jo letrar. Tekstin rrëfyes letrar që ju do të studioni kryesisht në lëndën e letërsis, do të përdor, do të marim të mirë që tekst rrëfyntar, dhe po? Pra, dy themi tekstin jo letrar. Objektiv ose subjektiv, kjo pastaj e qartë, mbajni mend dhe merreni shënim. Kur bëm tekstin rrëfyes dhe morëm një unitë para, ju pamë që ka disa veçori tekstin rrëfyes jo letrar. Tani ndalemi, nuk kemi pyetje me nuk kemi punë me tekstin rrëfyentar, vetëm tekstin rrëfyes. Po çdo lloj tekst që quhet i plot, cilat pyetje duhet gjej përgjigjen e tyre? Pra, kush, cilat ishin ato 5 pyetje që gjejnë përgjigjen në një tekst rrëfyes? Kush, çfarë, ku, kur dhe pse? Bukur. Tani, secili nga ju do të thotë, ç'në kuptohet me kush? Pra, Kristi, ti teksti rrëfyes, protagonisti ndonjëherë mund të mos jetë vetëm
personazhe, mund të pasi vetëm gjenja njerëzore. Çfarë? Ç'në kupton me çfarë? Po. Ku? Dario? Vendi ku ndodhin ngjarjet e filmit. Po, vendi ku ndodh veprimi. Kur? Jemi në fakt. Ose i gjithë ngjarja? Dhe pyetja e fundit pse? Jona? Për çfarë arsye ndodh ngjarja? Çumpa, veçori gjyqësore. Ose më qartë i morëm duke i konkretizuar në tekstin e kronikës, tani duaj që të shikojmë pak a shumë çfarë veçorish gjyqësore ka një tekst, çfarë veçorish gjyqësore ka një tekst rrëfyes jo letrar. Kristi? Po, dhe vendet janë një perceptuar. Po? Cilat janë ato klasa fjallësh që të regojnë në informë njëre se kemi të bëjmë me vendet dhe të ka përveç e mërtimeve, fakteve fikse, janë dhe ndajfolit e vendit e fonës. Tjetër? Arlit? Folit zakonisht janë në kohën e shkuar. Folit zakonisht janë në kohën e shkuar. Janë 5 kohë të shkuara, të 5-a përdoren për të rofyre. Pyes, si në ndoni, cilët tekste integrohen më mirë? Kemi tekste për shkruas, kemi në ndërës, në ndërës. Edhe informuat ku ka fakte dhe zbëndo. Atëherë, vetëm për kujtuar veçorit e filmit e kronikës si tekst, kush më thotë shkurtimisht, përveç atyre që i përmendëm për tekstin rrëfyes, që foljet, fjalitë të tjerë, unë dua dy veçorit të tjera që i kishte karakteristike teksti rrëfyes kur është një kronikë. Kishim pyetjet ose figurat retorike dhe kishim dhe shpejt stereotipike. Shumë bukur. Cile ishte shkreja stereotipike që kam të këtë pytes? Ishte e rrëfakë. Po figura retorike që në kupton? Nga ju në kushin po? Qëfar në kupton figura retorike? Në në rrëna? Figura retorike në përgjësi janë të gjitha ato që shprehen me një intonacion të ndryshëm nga e gjithë mënyra e rrëfimit gjatë rrugës, dhe që në të shkruan shëgjërohen me shenja piksimi, se që është që ditë janë fundë, do është edhe pikë pytu, por kemi pykje retorike. Figura retorike nuk në kuptohet dhe pykje retorike, po të qima figura që ka një intonacion të veçantë në të shprejtë. Dhe konkretisht, do t'ju vë vetëm fragmenti për mbyllës të kronikës në audio, ku të shqipë ta që në mbyllë të kësaj dhe të shpremosis e deklaratës së pavarësis, mbajti pjesa e fundit e fjalimit të shkrimit. Duke nderuar të gjithëpunën të gratë, se vetë sakrificat të vëllon për të ndërtuar një dhe arme më të mirë për Kosovën, ne e ne. Në që ata të shpapërës me Kosovës, në që ata i pje pas 2 vite, që ata ka një për vjetor tjetër, ka përshqistë të mirë. Kthejemi, dhe tani, deri të ishtë në fakta, që do të marim konkretisht sot. Njërë ju vetë, kemi përbuar të fejnë dhe njërë gjë? Tekste të fyrëse përveç kronikës, në të cilat, ne mund të rëfejmë si pas në mërë një letër referencë, ose një letër interese në cilë duhet të rëfejnë e shkrimin e vetë, këto janë tekste rëfyrëse në të cilat duhet këtë më shumë fakte dhe dënë, dhe janë tekste rëfyrëse objektive, pra dhe letra të vetë, janë dy lloje tekstesh. Kur kemi një letër personale për një njeri të afër, kemi një tekst rrëfyes subjektiv. Kur kemi një letër në cilën duhet të rrëfejmë në një ose një shkrimi tonë për ta dhënë dikush, një tekst rrëfyes objektiv. Nuk duhet të gatrojmë letra zyrtare si kërkesa e të tjera. Ku mund t'i fusim këto letra zyrtare si tipi i kërkesës? Në çfarë lloj teksti? Është një rrëfim për një kalat të Skënderbeut, një vend që jo gjen ato pesë pyetjeve. Pas fotografisë së rrëmbushme nga sipërmi të tavolës së fshatit Davë, sipas të dhënave që jep arkitekti dhe arkeologu Gjergj Saraçi, ish pjesëtar i Institutit Arkeologjisë, i një kotim shkencëmër të Akademisë të Shkencave të vitit 1987, ka e shenja Skënderbeut në shpatin lindor të Malit. Këto janë të dhëna tona, të
cilja të bërë të prejkot, duhet të njësim rëptimë, të ashtë. Dikur rruga, apo shtiqe që të qonë për në kalajnë në bashkë, nërsa sot, në qarë të janë të shpendusur kalaja, duke të se është gjedhu me një kujtjes të veçantës. Asfjë. E mi këta për, kjo kërra duket se shkatimin në të madhë e ka marrë gjatë të rejnizmet dhe rejnizmet të tjera që po bimë rejnizmës. E të mendosh, se ka të sasot, po shuhet për fundimisht. Êshtë të trishtë të prej në shtë gjumë shkatritarë. Cili është protagonisti? Arlind? Skënderbeu? Apo? Mendoj se shta ishte vetë në gjarë. Mendim tjetër? Kalaja Skënderbeu është kalaja Gjurat pak më përpara të hyrjen. Që protagonist nuk është të tjetë vetëm personazhi. Mund tjetë dhe një objekt në cilën rrëfer, mund tjetë një rrugë e së tjera. Me gjitha të, kini parasysh që protagonisti i rrëfimit këtu ishte kalaja Skënderbeu. A vu të resishtë në vendosur pata shumë këto e nga dëndesh. Kuturiu rrëmuj pasë se ne kam pak në njërë të qregu. Këto kishë ndoj një loj sistemimi, ku thamë, nga gazetari, Arlind? Po, tjetër, a ishë në vendosur me një rabitje, një këllet a gjua me njësë së shko, pra në një rezitje njëra pas tjetër që pas vendeve në cilat kalonte. Po, nga anë akohore, qëpar element është mund të identifikone? Pas rezitje një të punjes, por e rezitje që atë jam më rëmina dhe restaurime, ka ishë në Ka të shlojnë një rikë, Lorena? Besojnë një aftojnë. Në një farë mënyre, të gjitha datat ishen dhe fakte rreth ndërtimin të kalasë. Nga qita këto që patë, cili është, si me ndoni, cila është arsye, do të rikëtemi në atë që patë në mënyre, dhe që patë, cila është arsye që autori ose gazetari e ka bërë një shkrim të tjilë, ose e ka ndërtuar të rëfim, se s'dua të të jemi, po? Për të tërguar historinë të kalonë dhe për të njëzua një rezitronë një bërë. Po, dhe shtonë që tjetër? Dhe një farë në njërë për të tërguar, po? Edhe të ndrejtë të problem, konkretisht janë reportajë. Bajnë e mund këta. Po në që ose bëjmë një datim, ose të më thani një krasim me kronikën që ndoqët, ose dhe kronika të tjere që mund të keni parë. A e bëni do të dalimin me së këtyre dy tekst, ose me së këtyre dy rëfimeve, pra reportajit dhe kronikës, se nuk i pam vetëm të shkruar, i pam vetëm të dëgjuar, a? Qëfar dalimi ka namis? A të e kronika, ka vetë emë një kronikë, dhe i nga rëshishtë, që me thëmë kronës të dëmë në fëmë to. A të të gjitha gjërë e kronika, të radhëpërën se pas një radhë e kronologike. Prapi njëra pas tjetërës, në shtë një reportaj, mund të kemi të ndatruar, asë që punë. Vetëm kjo është dalimi bukur dhe rritu. Reportajin vejnë që është të caktuar, nërsa kronika nuk në vejasin që është të rëfesh për një gjarje, pa dashë të drekë, shumë bukur, kjo është dalimi të epsar. Ndërkohë që do të marrë dhe një loj tjetër dhe do të vazhdoj me dalimi pasaj të këtyre teksteve. Të gjuat si rëfehet, edhe keni lexuar, tani do të shoh sa do të jeni juve, protagonist ose rëfyës, duaj që është këtë cilë është. Kushtë më rëfen, diçka? Për Napoleon Bonaparte. Ali, a në bëhë atëra të bëhë së topën e ti? Shumë më rëfen. Mirë, dhe shumë. Pasi ta identifikoni, do të një tonë dhe një rëfen për ta. Qërë është? Cili është? Kali i Trojës. Kush më thot një rëfim të shkurtër? Që ka në dzuar të i gjuar për Kali i Trojës? Doja përshënë të mosën për rëtjeshën e të një të vërësis. Dhe si të përpërruar kështë të Odisen. Duke e pasu e përpërruar i fali dhe e të vërësi Odisen dhe Odisea në nosi a i shtë a i cili e nga i dhe përpërruar në Kali i Trojës. Do të rrëtë, Arlind, kishë ndërgjë tjetër posë, shumë? Atër ka një prodhë që një partijë do të gjëzit të fatë amësi për të fituar luftën,
dhe në kardin e Trojës u futën generalet në Pinin Angeas dhe u kuam për raportave të Ilion, të cilat u hapën sepse kardin e Trojës u prangosi një gërë rapë. Foto të rojnë të kontakt së këtër bjo. A me do njësër që e rastësishme që kam zjedh të gjurë ose të tre për figurën e së këtër bjo? Brini? A të tre, për së këtër bjo është në shtratë në të tekes, pasarë të të tipë në të përqajshën, të zjeshën, dhe së këtër bjo për të demonstruar se nuk do ishim fuqishëm veç, për do ishim fuqishëm bashkë, i merë në kisa të upra, dhe e bithyre një nga një, për kërë i bashkon bashkë, e nuk mund i thyre dhe në këtë të tregon që se bashkë nuk mund shme, për veç e veç e shumë të dohë. Shumë e teksti, por nuk e keni parë në vëllësi se qëfar në teksti dhe qëfar veqorish ka e. Jezusit me rëfimin e autorit, shumë bukur. Një lojë që i përgjësisht e publicistika shqiptare, ndër pare që e kanë këtë zhamër e kanë rëvrën, ka qënë fejë komica, po ka pas dhe autor të tjerë me kalimin e viteve, po ndarja vetëm nuk përqendrohen në atë që ai që shkruan huidën të javë, ose ndjesin e ti si rëfim, por do të rëfej në mbi bazën e fakteve dhe dëna, dhe huidat konkretisht që janë disa lojesh, mos kujtohet se janë vetëm huida për vende turistike. Ka huida kulture, pra jo vetëm për natyrën, huida për turizmin ekstrem, huid për trashëgiminë kulturore, për foto dhe për fotografin edhe huida të lojet ndryshme. Është një, në fakt të i kemi vetëm një fragment për këtimin, që në rëmi vetëm në faqin 125. Por, disa minutat do të lezoni teksti dhe do të nëmizoni në të pikë misje, pikë mbëritje, emrat e vendeve, elementet kohore, cilat janë detajet amis që përmënd, se ta më të përshkrimi ka si qëllim në vetë vete, të rendit detajet dhe të rëfejt dhe se cili dhe dhe. Pra veqëri e ti e shumë detajet. Shikoni. Nga, e kemi dhe këtu. Se pas të e këtë fusë në punë në shkërit dhe në shkërit. Në cilat është kompusuar për rëfim, këto do të një detajsh, dhe pra, ka ndërthurur, këto do të një parasysh, detajet të rrugtimit të rëfimit, me të përshkrimi, duke mritur këtë qështje në fund, ka dhe një mardënje shkak pasoj, e lezuat tekstin? Vetëm këtë fratë me rëfisht? Në qytetit në Luzerën, në Zvicër dhe kur i të rrallon të pasoj. Tjetër? Cilat ishin detajt në thamë që në një të përshkrimit? Po, aji që të shumë thërë që papja e liqenit e Luzerën si intereson edhe për gradecit, dhe përmend që të shumë që shqiptari, kër i përmendet një vënd i huaj, një herë dhe në thëmë kështë të njëtë rëndësi, pa e ditëm që sa bukori ka në vëndin e ti. Detajet të tjera kishte? Qëfar detajet të tjera? Nësë mëri, në jetë detaje të ndryshme. A të dhe përshkruan dhe në fende, qëka të krason liqenit e Pogradecit? Krason me liqenit e Pogradecit. Dhe qëka detaje shka ka kur për këtë? Momenti kohor të cilin, për cilin në fende përshkruan një kohësisht, cili është? Në përëndim të tjelit. Në përëndim të tjelit. Përshkrimin në bëllut në eri që është i ndarë nga këto të dojë tekstesh. Unë përshkrimi vërtet ka qëllim të rëfej një rëptim, por mund të ngrejër gjatë rëfimit për detajt të ndryshme edhe problematika. Pra, ka pak edhe kronikën brënda, se ka rjedhën kronologjike të veprimit. Dhe të njërë, ka dhe reportaj brënda se ngrejve qështje, por qëllimi dhe fokusimi kërësor, ku e ka u të përshkrimi? Të rëfej për rukëtimin dhe uftimin. Kjo ishte në formën e shkruar. Në të zuat gjithë të disa detaje. Ta një do të vë një lojur për shkrimi ose rëfim rukëtimi. Përëm të të video, është të gazetarës Arma Qupi. Të shkroni edhe pamjet, video nga kanjone dhe sfrakari, dhe do të dishti me më në një duke të gjuar rëfimin e Arma Qupi edhe për vëndin kompletisht dhe për rukëtimi që bënë në fërkanjone dhe sfrakari. Mundo u një fokusoni në detaje që ajo përshkruan dhe bajnë një shkrimi ma tonë. Ndërsa i përshkruan në lakë, ku jashma me në sebe në në shkruan. Në këtë me drejtë e o për të përshkruan në se në të përshkruan.
nga të mundi shenë, ku si pas të gjithë që nga Bazaliu e ka kaluar Panionin me një përtim të kare të ti, fundrojë të të pani e ndosës. Një Panione e vetë nga urë është ajo e sharin të të gjithë. Do kanonin me ndohët se janë formuar të dhejnë në drejnë një omë të mëtarë në rëndonë për gjatë të kërkës, të një kalime në ndoksore dhe shpela e ndër të bajtë që robota, apo hotele që pa që robota, në kuja dhe atë në mëshura plot. Në të rafin, do të jenë 25 persona në të kërë. Do e në tabi, po të një të me rafin, dhe i kërë është këtu është i ka e një logik se çfarë mungon ose çfarë nuk shkon, mund ta bëni, pra do të jeni të lirë për të shprehur.
Rëfeni ndjesit tuaja, rëfeni që farë shikoni, rëfeni histori ose legenda në qovë se keni dhe keni të shka të shkruan, dhe mos të avoni përmi në një mjëndje bukur, përfundimisht si undjet nga të uftim. Pra, uftimi për makro, ose uftimi me familje në fundjavë shprezoni për të sjell një punë me shkrim dhe një video të cilën do të prezentojmë së bashku dhe do të rëfeni orën tjetër. Ora e mësimit mbyllet me marrjen e detyrës së shtëpisë. Nga ekskursioni që do të bëjnë në fundjavë nxënësit, duhet të fotografojnë ose regjistrojnë në video vendet dhe detajet kryesore të rrugës e më pas të shkruajnë për udhëtimin e tyre me detaje. Largohemi nga New York High School, por do të rikthehemi së shpejti në një tjetër shkollë me një tjetër mësuese për të regjistruar orën digjitale.